turistik. I cili me të gjithë dokumentacionin figuron të jetë me leje. Dhe bëhet kjo nga një armik i egër i fjalës lirë, nga një bastard, pinjol, i gjelatit, i babajt biologjik, gjelat i fjalës lirë, që firmosi varjen litar të Hapzinelës, bëhet kjo nga nipi i Spiro Koleks, një gjelat tjetër i intelektualve shqiptar, bëhet kjo në prag të një samiti i cili për definicion duhet të rrezatoj vlera europiane, bëhet kjo ditën e vizitës presidentit të Republikës Federale Gjermane. Urrejtja e këti njeriu nuk kufizohet me asgjë. Kë udhëhiqet nga fakultetet mendore më primitive të njeriut. Nuk kam shkelë ndonjëherë kur në atë resort. Janë zhgryë, kanë festuar, kanë me dhjetra herë. Edi Rama me gjithë suitën e tij. Por kjo që ndodh është një nga aktet më të shëmtuara. Është dëshmi e rënimit të plot të shtetit ligjor. Nga një autokrat, nga një Lukashenko i vërtet. Po edhe ai nuk do sillej në këtë mënyrë. Thirrja ime për të gjithë liderët e Bashkimit Evropian, për Komisionin Evropian, për Kongresin e Shteteve të Bashkuara, Qeverinë e Shteteve të Bashkuara, të ndalen ç'po ndodh në Shqipëri. Kjo është media e tretë që ky e asgjëson manu militari. Asgjësoi televizionin Ora, e konfiskoi. I ka quajtur aty një nga figurat më të zeza të historisë këtij vendi, Arapin e Zi, Farudin e Zi. Dhe dikton çdo gjë. Pa asnjë bazë, pa asnjë fakt. Pavarësisht se ekspertët faktojnë se gjithçka, të gjitha shpenzimet janë të mbuluara nga burime të qarta. Ky thot të kundërtën. Një media tjetër e detyroi të shitet aty ku deshi, por unë i bëj thirrje atij pronarit. Dhe u bëj